Përshëndetje të gjithëve dhe mirë se vini tek part 3 I qëndrimit në Jaki. Na kanë ngelur për 2 ditë left, so ka të një ditë sepse të bëjmë tën gjysë ditë sepse të qëmë të këta aeroporti, po gjithsesi. Sot është jeta 3, ora se disa është ta shikoj një sekund. Ora është se shikoj do të gjithsesi. Që të rejë pëse është diku tek 7. Është diku tek 7 po gjithsesi. Bëm fiqeku si që bëm për ditë. Kam vishur këtë golfin kështu po që e kam marrë në Kosovë. Pastaj kam vishur këtë kostumin që është për të kësu edhe me tuta begi. Kështu që I kam marrë në Amerikë. Do veshë edhe gjupin cipe sepse është kohë e keqe. Kam kryuar dhe filokët. Dhe tani bëhemi gati gjithë, do ikim të hanë mëngjesin si që bëm dje. Edhe shpeso që jetë pëlqy dhe vlogu I tjesëm dhe si që thash, please të shkojmë 3 subscribers gjatë qëndrimit në Itali sepse like it's gonna be cool, like we're gonna like celebrate it here and all that stuff. I would love to, so like please just subscribe. And I have seen most of you guys që shikoni videot e mia nuk jeni po subscribe. Do t'ja dhe foton diku këtu. Nuk jeni po subscribe. Like just subscribe like tak aq nuk ka gjë tjetër. Por gjithsesi shikemi gjatë rrugës ose kur timi atje të mëngjesi, nuk di. Sot ndoshta të shkojmë te një shopping center, ndoshta jo, nuk e di fare të do bëjmë sepse s'kemi bërë plan e fare. Gjithsesi, paqim, shihemi pas tek bibis. Tek the wow site edhe tek shopping center. Edhe nëse do të blejmë ndonjë gjë, do t'ju tregojmë sigurisht. Guys, tani ndaluam këtu tek një akullore, se si quhet, edhe unë kam marrë një akullore me 2 skuq me Dubai chocolate, ndërsa Anajsi e ka marrë një me luleshtrydhe dhe një me Dubai chocolate, po në kaush, unë e kam marrë në gotë. Edhe do bëjmë tastin edhe do t'ju tregojmë si janë mirë apo të këqija. Që ka shumë e mirë. 10 nga 10 edhe Anajsi 10 nga 10. Shihemi pastaj, paqe. So guys, tani do dalim pak. Shkuam tek the wow shopping center që t'ju tregova. Prit Anajsi, prit se do të vinë gjithë. Edhe blem disa gjëra mos e hiq. Edhe tani do vim pastruesat që të pastrojnë dhomën edhe do të dalim pak. Hajmë në një gjohë, edhe që vëmi pastaj. Guys, ne përim pak në telefon se shtu shkoha në net. Këna blit të në gjëra ujtje dhe zdo t'ja gjërën këtë. Bye, ju duam. Vekmë. Përshëndetje të gjithëve dhe mirë se vini në një video tjetër në kanalin të unë që e Majlin. Unë që e Manajs. Edhe kjo është vazhdimi, kjo është part 4, po do ta bëjmë bashkë me part 3-shin, sepse kështu gjatë më bukur. Edhe tani është ora 6:30, 6 minuta. Është ora 6:34. Tani do shkojmë për të hëngur mëngjesin, do t'i tregojmë edhe outfitin. Një sekond. Okej, për të dalim 1 minutë për jashtë, sorry. Hajde këto, nice. Nice. Hajde këto. Okej, ta vendosim këtu pak. Unë kam veshur këtë trikon kështu, kam veshur jeanset blu edhe atletet Adidas bashkë me xhupin, po ti Anajs. Anajs, hajde trego çka ke veshur. Anajs.
Atë si tjerë së të vishur tamam, që shifemi pastaj. So guys, unë nuk kam marrë shumë gjona sot, për gjithsesi kam marrë këto që janë 2 bukë brenda të thikura, kam marrë një djathtë Philadelphia, kam marrë thjesht vetëm një kos, pasi gjë tjetër, ca drithe të tek jogurta që ti haj me kosin, kam marrë një si ti brownie kështu, cupcake, edhe një tjetër të bardhë. Nuk e din që se marrë në një tek një bukë, do marrë pak çoko krem, por gjithsesi paçim për tani. So guys, tani jemi veshur për të marrë taksin për të shkuar tek Coliseo në Rom. Unë kam veshur këtë hudin e zezë, me xhinset e zeza dhe me akletet e bardha bashkë me tupit. Anaj si ka veshur. Ok, se s'kishim vend. Anaj s'trego çka ke veshur ti? Kam këtë gjupin, këtë trikën, këtë gjinësët edhe. Këto gjinësët, këto, qizmët e zeza. Edhe kaq, edhe ca gjëra për figure. Arritëm! Tani do shkojmë tek Fontana di Trevi. Kështu të kalojmë. Edhe të shti hijem për Koloseut, të shkojmë atje. Inshallah së shumë. Të na i lek. Po të shti shifemi pastaj. Hajde. Po inshallah s'ka ujë se do të zonar në shpisit. Come le ha spazzato Do të tutto? ka Bravo? Morëm kanë një lagë vogël dhe do ta hulim aty dhe të shpejmë në shtëpi. Po nuk do t'ja ke vështirë sepse nuk bëhet realitet pastaj, por gjithsesi ja do t'ja hulim. Prit, nuk e të tjerë. Inshallah na bëhet. Nisem na bëhet realitet. Paso bo, da shkun dhe katë. Hajde na bëj foto. Hajde, anaj. Dhe të shuaj dhe lagët. Ne jemi ullur tek një restaurant. Thank you. Jemi tek një restorant edhe kemi bler disa gjëra të bukura, jo këtu, po te një gjë vogël, kemi bler disa gjëra. Kemi bler këtë magnetin. Kemi bler varse, kemi bler 2 varse me A, me Itali, po, edhe një tjetër me N, ky është hauli jon. Tani jemi ullur këtu dhe do përsisim edhe do hajm. Paçim!
Përshëndetje të gjithëve dhe mirë se vini në një video tjetër në kanalin ton. Në këtë video do bëjmë parten e fundit të qëndrimit në Itali. Gjithsesi, sot do shkojmë në Shqipëri prap, po gjithsesi kemi kohë gjithë ditën sepse mbas ditës do shkojmë tek aeroporti, por kemi bërë 2 partet më parë bashkë me këtë video dhe kjo është parti vazhdueshëm dhe i fundit. Edhe se disa sa e gjatë do të ketë dalë video, po besoj se do të ketë dalë super shumë e gjatë. Po nuk i bë gjatë fare. Po shifëm tani jemi veshur dhe do shkojmë të hajmë mëngjesin për herë të fundit. Kemi bërë dhe valizhet gati. Tani do të rregojmë atë fitin tim. Kam veshur këto sweatpants, kam veshur këtë hudin, do vesh edhe trupin, edhe dosh dhe uksa. Flokët i kam kryva, nuk di, ati kam slick back, po nuk kam nerva, më me flokët, se të më flit gjumë. Së më pëlqen, vetëm e shut. Edhe do të avej një lastik vetëm këtë dorë, po gjithsesi. Dëshrash, do veshëm edhe trupin edhe të hikim të hajmë në gjithë antaj se ati që bërtet nuk e di se qa ka. Gjithësi, pacim, shimemi pastaj. Në i stregojo atë fitin tënd. Unë kam veshur këtë bluzë që kam dite Në Kosovë. në Kosovë. Këto Çizmet edhe trupin. edhe tutat. Po për kostumin. Unë për mëngjes do haj vetëm a bowl of cereal, nuk do haj asgjë tjetër, po pacim. Tani po bëhemi gati avash avash për të shkuar poshtë hoteli, për të marrë një taksi dhe për të shkuar tek aeroporti. Kështu që si vini deri në So guys, tani kaluam security-n dhe tash nuk e di ka të shkrem. Shkrem 400 kont. So guys, tani do futemi tek një duty free këtu. Shkëm, nuk e dim, po të shkëm dhe ta shikojmë, edhe do t'ju tregojmë edhe juve se çfarë ka brenda. Tani do futemi tek duty free tjetër që është edhe duty free edhe më e madhe. Ta shikojmë edhe këtë, po që kështu duka shumë e bukur, po prisni ta shikojmë. Edhe kemi në porositë për të ngrënë, kam marrë një pizza që do mbijmë këto. Pizza dhe tash qitohen dhe do vizituam dhe një dyqan tjetër do t'ju marrë me vete sigurisht. Pacim shikimi pastaj. So guys, jemi unë këtu për të pirë një kafe, do unë bleta të qka tek Pandora. Ne kisha marrë një buzulu Pandora për ditëlindje për adhe djetë, po e kam humbur. Mora tjetër gjithë ato që stajnë punë. Kjo është ajo çka na hyn në punë, është më bukur. Unboxing. Ka vende, po isha kam sa të heq. Kjo është buzëliku im Pandorës i rje, ka marrë me këtë kështu edhe ka marrë këtë charm që janë plot zemra aty. Është, duke nuk i vogël, është i vogël, është për mu.
por tek duty free këtu blem Oblivion Nice, po. Blem këtë gjone madhe kështu që çka ka bërë ndata përveni? Po. More sour? Ka shumë gjëra brenda. Good. Ka shumë më shumë. Po provojmë këto. Këto. Pasta këta. They're pretty sour. Yeah. Shumë mirë. Po. Po nuk vendosa se. Do ta prishjam. Ska gjë. Ka gjë do të hap. Ama, do nuk do të vendos. Sepse është gjithë që ky aeroport edhe do ta humbas. Përsëri, do të vendos tek do ta vendos tek kutia vet edhe. Kaq. Do të vendos ku të shkem të shtëpia. Qa? Ka i zobe. Gjithsesi. është dhe me certifikat, ta fus këtë për një. është edhe certifikata. Okej. Edhe dhe këto gjatë kohës që ju tregoj certifikatën. Ma fartoj. Do të tregoj. Do haj? Oma, ata më i jeton To, na fartoj. kjo është. Guys, ja Paqja nëmër 1. Pa po hapun. Paqja nëmër 2. What the hell? Ano të flarë? Treshe. Edhe ka thjesht shkime kështu kot. Gjithsesi, tani po ham pak kështu budallqesh. Edhe pse do shkojmë te gatet presim fluturimimin, edhe patjetër shime pasta. So guys, tani do provojmë këto gjërat këtu. Ana ismeri dhe që tuat. Të marrë dhe anajsi, po unë do vazhdoj. Do provoj këtë sour stripe me lunë shtrydhe. Unë e hapa. Po si po gjon? A janë të mira ose? Si di. Po e hëngra villë. Do ta hapim. Okej. Ta kapim kështu se do më gjisim gjithmonë. Prapë do më gjisim gjithmonë. Po se kemi marrë letë. Si jo? E mirë për të që. Po të që hapë këtë me lillë shtrydhe? Edhe unë. Kjo që nga shumë e mirë, 10 nga 10. është vetëm pak e thartë. Po janë sour gjitha. Unë 10 edhe unë. Tani do provoj tjetrën. Një sekundë sa ta. Anajse po pi. Uj, do hap këtë me shërshi. Yes, sour stripe. E qërshi. Ta hapim kështu se do bëmë prapë. Të janë gjitha sour, gjithë spakoja. është me sour. është me sour. Kjo lilla, kjo e verdh. Janë sour, do më thënë. Yeah? Dhe kjo e mirë që i ka po. Kjo që ka më mirë. Kësa jep një 8.5 nga 10. Unë provova Me lullë shtrydhe është më e mirë. Lullë shtrydhe 10 nga 10. Me qërshi 8.5 nga 10. Po ti Anes? nga kjo me lullë shtrydhe. Edhe unë 10. Po, 7 nga 10. Bye bye, shpëmi pastaj. So guys, neve erdhëm në shtëpi, ne erdhëm që mbrëm, po mbrëm shkova direkt për të fjetur dhe nuk e bëra do të mbyllim, po do ta bëjmë sot. The trip from Italy mbaroi. Dhe kësaj
episodit të vlogve. I erdhi fundi, mos harroni të bëni një like, subscribe, share, comment dhe që kem trege sapo më shpejt. Dhe bye.